Mos ndrysho, vetëm sepse dikush nuk e kuptoj kur verën tënde. Mos e humb buzëqeshjen vetëm sepse dikush zgjodhi të largoj. Mos e mbyll zemrën tënde vetëm sepse një njeri nuk e deshi ashtu siç e meritonte. Ti nuk je arsyeja pse dikush nuk dinte të donte. Ti je ai njeri që dha gjithçka pa kërkuar shumë në këmbim, dhe kjo është një pasuri që nuk duhet ta humbasësh kurrë. Mos ndrysho mënyrën se si e sheh botën, edhe nëse ke kaluar net pa gjumë, ditë të mbushura me heshtje dhe momente kur je ndjerë krejtësisht vetëm. Mos lejosh që dhimbja të të bëj njeri tjetër. Dhimbja kalon, por karakteri mbetet, dhe karakteri yt është ajo që të dallon nga të tjerë. Njerëzit ndryshojnë, pentimet harron, fjalët zben me kalimin e kohës. Disa do të betohen se nuk do të largohen kur, por do të jenë të parë që do të ikin. Disa do të thonë se je gjithçka për ta, por një ditë do të sillen sikur nuk të kanë njohur kur. Mos ndrysho për shkak të tyre, ata zgjodhën rrugën e tyre, ndërsa ti vazhdo të ecësh në rrugën tënde me dinjitet. Mos e humb besimin te dashuria, jo çdo zemër është njësoj, jo çdo njeri mashtron, jo çdo njeri harron. Diku ekziston dikush që do të të vlerësoj për atë që je, jo për atë që mund të marrë prej teje. Kur ai njeri të vi, do ta kuptosh se pritja nuk ka qenë kot. Mos ndrysho mirësinë tënde në ftohtësi, mos e kthe respektin në krenari, bosh edhe buzëqeshjen në urrejtje. Ata që të kanë lënduar nuk meritojnë të ndryshojnë shpirtin tënd. Nëse e bëjnë këtë, atëherë kanë fituar më shumë se sa duhej. Jeta është një udhëtim me shumë kthesa. Do të takosh njerëz që do të të japin forcë dhe të tjerë që do të të lënë plagë, por çdo plagë shërohet me kohën, ndërsa çdo mësim të bën më të fort. Prandaj mos e humb kur veten duke u përpjekur të bëhesh dikush tjetër. Një ditë do të shohësh prapa dhe do të kuptosh se gjithçka që të ka lënduar në të vërtet të ka bërë më të fort. Do të buzëqeshësh sepse nuk ndryshove. Ruajte zemrën tënde, ruajte shpirtin tënd dhe vazhdove të ecje përpara edhe kur askush nuk besonte tek ti. Mos ndrysho, vazhdo të jesh ai njeri që di të fale, që di të respektoj dhe që di të doj me gjithë zemër, sepse në fund të fundit nuk fiton ai që ndryshon për t'u pëlqyer të tjerëve, fiton ai që mbetet vetvetja pavarësisht gjithçkaje që kalon. Dhe kur një ditë dikush të pyes se si ja dole të mos humbasësh vetën mes kaq shumë zhgënjimesh, buzëqesh dhe thuaj: sepse vendosa të mos ndryshoj, vendosa të mbetem njeriu që isha edhe kur bota u përpoq të më kthente në dikë tjetër.